Izolimi dhe orari i kufizuar i lëvizjes ka krijuar jo pak probleme për qytetarët në Durrës. Ndërprerja e aktivitetit ekonomik ka dhënë efekte negative, duke vënë në vështirësi shumë familje, të cilat gjatë kësaj periudhe janë pa punë. Kam shkuar jam regjistruar me fjalë ke komuna. Shkruajta emrin mbi emër, la morën numrin e telefonit, pasi qoma shumë të varfër, shumë. Tu vjen makinë që është përdar bukë. Është shumë të varfër, po. Vetëm bukë. O, nima që kërkojmë, nima të dibin, ka shumë fugarejnë këtë lagje. Unë jam vend punësumë, kam një kamionçinë edhe punoj. Po shi shkaj, kam një zhëgjohje. Situatën në këtë lagje me thëndë të drejtën, këtu janë gjitha dhe gjithë fugarejnë. Ska nash e lojnë dime. Dhe ka një javë me thëndë drejtën që kanë arë një makinë që si atë vetën bukë. Falim dirë për e atit, bravo i qoftë, ka që ka mundësiej. Po unë s'kam parë një furgon që të vijë me ushqime këtu që të ndaj çdo familje për shkak ato që janë në hall. Konkretisht, në lagjen numër 8 të qytetit shumë banorë jetojnë në kushte të vështira ekonomike. Pronari i një dyqani ushqimor tregon se shumica e klientëve që vijnë aty nuk kanë para dhe për këtë arsye po blejnë duke shënuar emrin në listë. Keq është çfarë thënë. Keq është, s'kan asëm punës janë, asë gjë kundës janë. Pa punë janë, pa shumë. Sidomos lagja tonë njërë është e tëra me veresi e këtu. Po maj, kur ka në si edhe, kur s'ka një, shikoj. Ja, shikoj si. Ja. Ja, e kam bletë dhe shumë atë që kanë thupër sjellë të jashtë. Nga në tjetër, masat e ndërmarra detyrojnë pensionistët që të mos dalin nga shtëpit për të bler ushqime, por një pjesë e tyre që banojnë në këtë lagje, thonë se askush nuk ka ardhur për t'i ndihmuar. Jam e pensioniste burë gru, burën e kam realizuar, me kam shtëpi, edhe rrëjmë me hava në zedë. Këshu jemi. Ku dalim, ku të ndihë, se e një kanë amonë, shko me në amenë një gjokëti, që marim gjojnë. Një këte po dini bopta, a i këtë dini që lanë, i e dhe borqë, veresi. Pra ne ju lutëm shumë, në atë një moni, po patë mundësi, se kam dhe burën së mund shumë. Gjohës më kanë afru në dimë farë për të leju që dalim të marim ushime së nalojnë. Jemi dy pensionistë, një 76 vjeç, unë jam 66 vjeçë. Në Durrës, ndihmat ushqimore po shpërndahen nga një grup pune i ngritur në prefekturë. Numri i lartë i kërkesave ka bërë që shumë prej banorëve të mbeten në pritje për t'u furnizuar me ushqime.